Kime në kryes, kisë u habita, hëtë, rrasja shëtë, mësë më shërda. Taro, se go!
Ну, ке голка? Назот, я би штим ке. Ела голка. Воно гиске. Воно ке гол мрнес? Ма се бахи на джи. Ай, роми гуриште. Jo, vla, se t'por që e lu me gurin, se pe lu me gurin, se du lu këtë me kur t'megja. Ko është pe lu me gurin? Ti! A një ku ke pra gurin, që pa t'an? Që të ke kuri, si t'ke këtë i kështë i maksaje. Që e pesi e sëmë që të pra, që? A je i knosin që të? A mirë që? Okej. Mbroj ti tash pra se ma si pa bëjën e me hinge. Pe lu me gurin e me e zauti. Apo të me smajt në me djatën? Me cilin të adën? Apo të me dyjat? Me dyjat, haj, që unë që dhe. Mbroj e mirë. A, pesh për gullë? S'ke e mërë e gullë? Kush nuk e gullë? S'ke? Pa, ka për të që të? Jo, la, kitë kësaj dhe ka shkutë. Pa, pa, kësaj dhe hamon, me këtë ati. Ja, ke gullë që la. Vëmbi, hej, që kini ma që për të një, shabë hosh me gjallë atë. Që i përzesh më shmohur një dhe gëllë për thëtë së gëllë, sa të rëha për hile. Kitë jash dojë kjo për thëtë gëllë. Ka daj, ka daj, ka daj, ka daj. Më shëraj për thëmë? Më bjek. Ti e të rëj. Ka daj, ka, ka, janë njerëzit kompetent për këtë vërpune, a është gëllë, a nuk është gëllë. Ko, ko është hamë më mjenë ata? Janë ta, ta vërë, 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 vërë. Ka ka vorin i me që i vendose më... Hati këshyri shtash i këshyri në vorin, e te më shluj për për nëmi. Hati këshyri në vorin, hajtë. Hajtë e proqyri. Kë, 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 Në gullë, në gullë bi. He, në brez pash! Shko ka kumë. Ma frazët e në mori për rajka se gullë ke. Ja, ma vati, ja, ma... He, ka ti ma e telefonin? Pa frazët i në abit të luë me kitë nipin, me shëbe, që në efe këmë lëmë. Që be, ke lëmë telefonin që në efe bërë? Pa frazët i, pa mi ka qëti, që për dhvite, që për dhvite telefon, që kje? Pa, të gjera më për se qeshe se... A gjoni e me kam në kumë në të vejë, shrep e kam në kështë njërve, e jam kufë për të kivu e më. Qa fëtë be? E, unë o rrima s'ka u bëzë dhe se t'u i bënd më rrëvesh a mund shë dhe hemë. Jo, be, bitë nuk unë o rrima për gjoni e me kam më rrëvesh një kene për të kërë atë abdyrë, s'ka më rrëvesh për kërë vërë në për kam një kërë atë, për të për të për të për të për të p A në në vajlesja s'ka? Bo, jo, be vajlesja, bjerë pa i gjolli jam, be kam grumë në vetë, edhe ata të lëtë kam onë ata të një për të papurit, edhe ata të bukurit, e vjene e i mureve shkëtën, e në shëtën ka tunin, jam jam shku në shrejë. Shapa, pa të be që kë? A i kanë zvëgru penzi, ata s'ka se t'i s'ka së... Gëllaj, gëllaj, gjolli jam, e kam morë grumë në vetë, edhe një për të mi ata lëtë kam onë. Edhe bukurit vërën me i rëndem, edhe i hypin kërë, e në shrej ka tunin, e në shkej rrëm të drejtë, në shkej në shrejër. Që? A ju shku në shrejër, a? Po, e që t'jen qatë vërë fërshkësëve. Fërshkësëve? Po. E ti që po bëk të? Jo më, në nuk e në shrej ka tunin, nuk e në shrej kërë. E që si e me jetë vetë onaj? Po, që ta të e me jetë vetë vetë, po që ta të dira. Po, e që është arvesh të ti sa balon? Jo, përsejtë me të më vetë, dhe më në darun e... Ku e pas ka lo vetë të djoli vetë, ka ka shku fërshkësu? Unë jam i fojë të bjerë të e bjerë. Po, se përsejtë e zetë. Jo, përsejtë jam du më rëzitë. Ma që të jem që të kemë bashkë, me ungën e me pikonë në së përsejtë. Halo, e bëtar... Zotë të tyre, jam arvesh të ti që të ka lo vetë. Jo, përsejtë, Po se më zi të zi, bërë në fërë që të bërë këna me nëjtë. Po se më zi të zi, bërë në fërë që të bërë këna me nëjtë. Po se më zi të zi, po valoj e zi e s'di kim këna me të zi të zi të zi këtë vendë. Po se në rej kërë, rrit, ata le gjukënë në unë rri vendë, vendë. Po s'koj, po s'koj, po s'jam të bojë, po s'jam të më zi. Po s'jote që s'konë. Po s'jam të bojë, Kua tëpë, a luj me të po zhjetë, se për altia. Luj në abitë, që më zbë luj, parë mirë valoj, hajde luj në, hajde. A po brojë në zhjetë ti? Po gjithë, unë gjithë këmë brojtë, edhe ka të më nuk e lëshrej, edhe portën nuk e lëshrej, kërë. Brojë në po shëtajnë. Hajde vijë, hajde, shëtaj, shëtë pak, jëshëm, hajde. A jetë brojtë a zhjetë? Hajde bish, ku gjashët?
Ma mbrojti! Për ma mbrojti, këtë e radirët këri vrëzdiqë, ka të e mytë e njëri. A te e këtë? Qyrë bre në kryre? 2 metra gola! 10! Ma 10! Pas ke mytë. Po, një ma mbrojti. Ne m-am tăcut ca. Sunt zic, am răpit, sunt zic. Poate nu știu că n-o să ne fie. Ai din cruibă. Bă, ce m-am zis pe din cap. Ce m-am zis? Bă, duie că nu e nastuie. Bă, să vă mai să se mă ciune le fac. Bă, zic, cu cu. Să mă ciune cu tău. Ce m-am? Hai, mi-a dat, ha. E vreun gătul, nu? Ca să ne dăm! Ce? Cum ar fi de dăm? Ia ce ne dăm! A ce ne dăm tu, babuș, pe ca pe vărusă? O să pe vărusă, pe pe cei spital! A ne povilon me ty? Ku po vjen? Spital! Ja shpi! Shpi! Se me ku një hojnë i ti, se kisha në krah hesu në këto. Herë zi, se me... Gjurë e syve? Gjurë e syve?
10 sa? Budet 10 as? Păi, mă, ca să ne duiesc, mă, șuire să pică ne-a cu șuire cor. Mă, ca în gire, ca pas la gire, mă. Și ce e pasă? O ce e de-a? Mă, mi-a ce e cât ceva? Ce e de-a, mă, mi-a ce e cât ceva, cred? Nu ce e cât. Și te pasă de bor? Ce și bără de bor? Bor, și la băboia, și ce e frie, ta ce de? Mărai cu ca dec. Și mărau dec? Mă, cu și dec pe penalti e? Ce și penalti? Penalti, nimăt mertă, și tu și tu, ce de? Ce și mărai tu și tu? Voi, la contul lui fotbalii, la mie, bărăs? Dar nu tu știi, eu e dure, că pe 10 minute, dar nu e penalti, tu știi? Ea e ca la tu, e ca un pedia. Pe penalti e pe dec? Vala și fiu ca dec. Și mă rog dec? Vala mă vin chiar și fiu ca dec? Cum? Cum zic să mă te gleam? Ai, bă, tău, tău, tău. Ai, zic, bă, bă, mă să gleam. Nu go, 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 nu go. Bă, ia, ce-o, ia, bă, jolă, lăi, vorbile. Mă mut, mă mut, mă mut, mă mut, mă zau ce-a doar de olii nevogil, mă mut, mă mut, mă mut. Ce-l-i ce-o? Ce-a doar ce-mi jătai, mă rog, eu dier. Uă, mă rog, jătă, mă jătă. Ce-a rog, jătă, tu, e, ba, e de olii garme, tu, e bine, văd bine. Vă, ta pas la trulă, uă, se ia. Cu e ne mă rog, bă, ai ne-a un masoj, la? Ha? Masoj? Bă. Spitali, e pa masoj. Bă, cu ce mă gheă? Doctorița. Doctorița. Vala, ce pe pas la postă în ditie trungă, tu cârți că o ca aici mie. Eu mă vor, mie, eu vreau mie. Eu vreau de zon, mă n-ai tăștri în spital. Vedit? Po. Vedit, mă n-ai tăștri. Po, mă ștri, tu ja, mă ștri, mă e la un, po, vala, ce, ce e la un. Eu mi gjo, te nuk je mirë, dush me n-ai tăștri, vedit spital se nuk je mirë prej trungă. Eu mă mirë, jam shumë e mirë, më dar shtri, më dar shulj. Dar ce duhur ne mune, ha? Mă bine, răzvezi. Da, pe n-ai cimitat dhe te pa ce ty... Beqo, hajde ti ka për... Do të me shku me blej gashi për dhe dit. Hajde, këto të kalzoj, qa me blej. Shkon blej një infuzion. Na të shku një recept, një minut. Sa që ka? Kur thëm dhe dit, du të mi blej dhe, se gjithë dhe dit ka një. A dhejt? Po, ranital. Ranital. Po, penicilin. Penicilin e dint. Fosha. Më dhe fosha. Shiring. Shiring. Një jastak. Ja qa jastaku? Jastak. Ti këtë, ba me më bëtë. Qa s'ki të një? Në ba. Një mbulis më mbulu. Një mush plu. Që ke mbulis atë që i bëja që është? Po, edhe një banane mundësisht. Që receptin, ti shtri u që aty, ti shkon i merë i lachën. Që më në një shtri në? Që, o, o. Kë, ke që du bi mora? Shë, o, zesh. Me, a dhe ti si ke të dhe të sopa mi mora? Me, e kushbej, me ke kushbej, a të nuk erë. Kështë ka me një kopën të vjetaj, për një të me një vështë të rejtuk. Ka dhe të infuzionë, dhe të rani tomë, dhe të kësi fosha, dhe mbulisat, shmbulisat, një përkallisë të atyre të. Ku ka një bon shdrejtë të? Ju bon shdrejtë tri për zio, dhe e fa e altë të lëdojë. Pa me a? Ku? Gjus, ka të rëdhe për në, ka me shdrejtë. Gjë? Dhe ka të shime. Më në farë këtë që kam më shdrejtë në hotel, ote në hotel, dhe në derë në të hane pene. Po, këta o shëtë njëre, jo të katër dhe derë për shakër që për mëra. Po, më ku e shumë e po? Pa shazë, të se, a je mira, ma hujë je mira. Pa më një me jam që shë, shë nuk kam mirë. A ja shka lejtë në me me iku. A, pa më njëre në shë, të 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 Që në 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 që ka u bre, që të si me zesh? Jo? Po të shasur, të këtë. Që të që të në pakë, ha, me e të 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 të. Ja, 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 ja,
të mërët se kofi unë. Gamerit shnadin Në domale Rëp rëp Bag me gjinga dhe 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 bit Va bit, va bit Qa po të bre? Nëllë, nëllë, dhe du me vdëj Po që edhe 2-3 km më rrim dërave dhe pak bre? Va bit, nëllë vre, nëllë dhe Po mirën me, nëllë O si edhe 2-3 km e shkum të ndet merën sa të dojnë? Ua bir, nalëve se du me bo rinën? Qa po të me bo? Ua pa du me pëshur. Me pëshur? Pu! Ua pëshur, shë ndresnit. Qa, pëshur u qanej, hajt! Dita është ditë që dhe të bo? Në shkaj në kënë të bo mre? Në shkaj në kënë të bo të shku shpi? Pa, të shku shpi? Jecë atë dhe jecë të cemetëm! A pa hyp? Ku me? Hyp për e në shpin? Ja për se hyp të ju ne! Zecë, mos u blëllë, hyp! E ati e pi spitalit, prumën ati, bëjt! Ani atë këne ju ne? Jo që s'kënëm pa gjutë i bënë lëmë. Ani atë, atë, atë. Që është djaftë Paj, smajter! Paj, paj! Mojo mirë se pasha zëtit të ngër lëmë zhuj! O, o, gri, mirë! Eh! Pa, vëllum në rame ma një nga, vëllum në rame, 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 o, hajde me, që, hajde, mo! Vëllum në rame, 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 Ku patërmeraj hongër 40 evrë në spital natën? Valoj, bashkë mirë që e këmë një, dhe më të bajë gora... Po ta si shenë me në bre? Valoj... O, këse zetë që rrash kutëm kje... Që ku e ki kryllin... Ka 5 vetës... Po, ba, valoj... E me kryllin... Pasha njerë këputëm kje për t'kallë zej... O, njerë të rritë shumë që këtë upi... Valoj me mujtë me zonë që a gjollin që më shretej... E marrë kë fëtiren... Per Që të një pëntanë që ma më shënjë në shtirë me tëpë. Unë e kom shëtu e. Ja, ja, aj ka shëtu, ja ti. Zes, ty një veta pas ka shku në trunin. Unë e kom shëtu e, jaj. Ledjone në ratë. Bëlloj, kejtë më ka dukë se aj ka shëtu. Pa sa buken unë e kom shëtu. Pa një një mërë, pa të besaj, pa të besaj. Për në gëmë. A shkën ata qesë në i qajqë të të unë e pi, në i qajqë të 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 Kus ka momi dhe me laqit qajtë, a di që t'kam shku rëmë për fushka sëpë. Kus na qëtë qajtë, kus na bëhë zmetë. Si kërshit këtë për shazotit ka tërmë hosë të upi. Kuuu... Ma dhe shkujnë atë unë e kemë tonë rëmë të pjojtë në shjesin qajtë, na bojnë hë zmetë e për ti. A je mirë në kërë? Ani, ani, hajde shkujnë mërë dhe ti, hajde. Hajde? Hajde, hajde shkujnë. Unë gjëmë që të nërhije për jashtë. O, galloj, bashkë një. Po, ti valgjishëm qojat këtu. Po. Po, të njësë. Dhe pjesa në i zitë. Po. Që të nërë hije. Sfa qojë po të zitë? Ti më një taj. Ti da ka i qaj së të bre? Tronë, fërë. Tronë? Po. Ka një qaj të ronë, fërë. Edhe kikirika. Ti da ka i qaj të ronë, fërë edhe kikirika. Gjallimaj, gjallimaj. Dy soja të ronë me kikirika edhe limon. Nuk rëmë një, nuk rëmë një. Dy soja të fuar të ronë me limon, kikirika edhe nuk rëmë një zesë edhe ti mësë jetë e prata. Anë të mirë, mirë. Ka ka vroha voja dhe me roshë ime shumë. Po bre, po loj, mësë për gjumë në rënja beqë, e këtë nga të lizit, për përna për batore, vrap, vrap. Ka për bëhet mazia, për të dronë.
Mare, për mu nuk bëhat ma zipa, për më dhe i me shte, se mu pash mi me me jek qok nga të shkri. Qore, valoj, bë. Po se kema ta foka, zë, se jo, dhe, kurna, nuk kurna, bë. Nuk gjun raja në hith, ma vë, zëc. Një e ki, zgjun. Zgjun, bro. E, për ta shka me bë. Po të mëra shi me nalog, se s'pojem usur e për ata. E, valoj, po me nalog nuk o pash mije. Së ku kesh me shku mrena, nëse ty bëm do këtë, se kam ikë kush për qaj. U, babqysh! Qa ki, bre? I kam bu kofirat goti për dojme nga qumë Finlion, e unë për du me nejt me ty për bobi për mëzët ju! Qa për du, bre? Kena me shku në Finlion, kofirat goti kam bu! Po kush, dhe me qërë mëse më rraj që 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 gjitha nga ti më mbo hajgore të? Ju s'jem të bajgore, që të në shku këshirë, e unë për du me nejt me ty për s'po mlojnë! S'po të lojnë? Apo më një mothi? Bravo, bravo. Qelë e bobi për moth, edhe për njësëm ka dojnë. Hajde, ka dojnë. Ku po shkari bre? Po jemë në bobë të që jo me dëmë të të lypë? Ua me zesin kënë dëmë bre. Qa po thë që këtë gjallë bre? Po shkojmë për Finland. Finland? Po valla. Qysh bre Finland? Po shkojmë bob t'i peshele vetë, me nëzit që nga bonën ato viza, këtë s'ka kur gjë. Po ka kam bo ato viza t'mutit? T'mutit, po edhe këto bonë Kosovë mund t'a në onë. Po, po s'ma shkojnë Kosovë. Për hatër që t'i nëtë fëmive, anë po shkoj se për mund s'u kompro. Po, kupej qa, bre. O, kupej qa këta fëmive. Qafne, babë gjyshin, qafne. E unë e qa me bëhë djollë? Ty babi ki zeqën këto, e ki penzinë, ani tash ki vesh për veti penzinë. Del bëllë besej. Ho, ani bre, ani. Ma si s'po koma mirë këto, për së të thëmë imë nëllë. Hajde, ajde se na shko në autobuzi, se këna me shku dhejnë qytet me autobuzi, dhe tani shkojmë ati në aeroport. Nësë mërzit babi, ti bënoj fortë. Na vim apet. A bre birë s'ma thonë me dere në atavër. E ki i zeqën ti bobë, së mërzit. Po bre po e kam si qërë. Ka pe bobë jënë përdojë? Po e ki shëqën? Ajo shku edhe ajo te printe vetë në përshëndet edhe takon në qytet edhe përshkojmë kismet. I shëllë u dhe ojtë. Inshallah, bro, inshallah. Hajt! Vesh, në sovanë në një shumë. Ajo, rritë, bërë. Gënë bërë bërë e ju që atë ju thetë. A shkuna? Shkun. Mun bre? E ku shkun? Finlion. Qëm Finlion? E që të pas kam të frrë dhe tije. O, la dhe bu si kur ty. Kruko. A një desh ka me bon, hajt, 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 me zë mërzit. Hej, me zë mërzit pa nej fërë. Po që ish me zë mërzit? Jo, a për shemë në që shumë, a dhe mun kanë shku. Hej, qëm si, qëm si, qartë, me banë pa nej fërë. Qështë të shkodë? Pa që ishë buboj, fërë, shkodë, bre da la vetë, bre... Pa një hajtë, dhe kim në një tjetin, valoj... Qështë ka thonë ti? Një kip, këra me do përgjistë! Bep, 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 bep! Dhe dojë, më zezë, valoj, dojë... Hej! Uj, më he? Pash, te, a pa shurë? Pash, a zërë të ti, fërë... Pa një nërmaj, një me fërë, shuj! Qashtë dhe? Ja, më zitë, zezë... Uli, pa, kuri, kuri, kuri... Vesë me vronë vetën. Jo, më fatë vronë i vetën, më zbaj gore, fatë...
Gjyshe? Edhe gjyshi vjen, edhe gjyshi, po veç sa t'jallë shojnë vizën. Ja, dhe unë këm dorë me vro vjetin, këm në ta për... Nuk majhra, nuk... Herë mja fut vjetit, kip, nuk majhra, me këm... Kesh mu bo edhe herë luft, pire me dit. Pa po edhe, po ma mje me në vro, edhe ma mje me në vro, në gjyshi në mirë. Ai, pa, njëri valoj, nuk këm mirë, do t'bjë me zëmërzit, me zëmërzit, do t'me këm një vujt, do t'me menu për pora, jo me vro vjetin, me në herë vjetin me vro vjetin, nuk më nësh me vro vjetin, me po për shumë t'kësh me t'vro, vëlla, bërë një, t'i bërë kë kam një, ha? E vro vjë vëllit tjetëri. Valoj, a po këm qef me t'vro në? Për vetën s'po bojit, dikosht dohet. A një veç, edhe ti më mvra mu, a për ni! Shko me raltin. Po i edhe në pëmarë, po dollu për bojmë luft. Në dalët pes bore si dhumbje. Pa dalë edhe unë psa po tuta? Kje unë dalëja! Hajde! Shkrep! Rekomen! Shkrep! Rekomen! Shkrep e bik! Në rekomen zet! Valoj mire ki, ku... E mërë përdoj? Ko shumë mërë? Policia! Policia? Ku e shumë e bundan? Lapo zuni me e! Që më shumë ka tonë gjak në shumë, he? A ty e mire, qërë. Negociota! Këdaj, zinë në... Ku gjo? Negociota! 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 Mazuni, bra, mazuni, ej!
Në do gjua, do! O, masunë, bra, masunë, se ka zëtori, me! Dhe më dhe? Kështu ka policia, zetë. Gazetor ka kam bedreshi me muti, s'ka kam policia zi. A, gazetor? Gazetor. A, hajde me, hajde pina qaj, hajde! Hajde ko, hajde! A, ma sirëm për qaj, a? Po, po, që të me, rrim ka da, po, që, që adhe shkën ka da? Dhe shpakre. Hajde, ka dole, ec, hajde, ec. Mo se nalti ka mirë. Jo, jo, hajde, ec. Ec, ec, ec. Hajde, hajde, ka mos o tëtë, hajde poj. Hajde, kolegë, shkojna, vesh. Me krysa ma shpejtë dhe po eqë, me herë. Mos është të safte, shlirë, hajtje, mos në rinjë. Ja, se posë në tota. Se ku patë e me navrë, hej. Ja, kërë me. Par ka të unë e në orëtë. Hale, ku nërëm qëta. Kolegë, a jemi gati? Po, shuaj. Të dashur shikues, këtu gjendimi në një fshatë e braktisër. Ju lutem në ndeshni. A të marë ka përës, a të dëndë! Valoj, kërë e mbëllë dhja, në zonë valoj. Këtu i kemi gjetur dy pleshtë të krysur. Na falni, duke kërstitur ma armë. Je, na ishëm duke ljozër ishëm. Qëfar ishë duke ljozër? Pit bidak. Po, dhe gjuan krismat? Krismat? Po. Jo ma tërën me t'i luftë këtë njëhen që shtë i bje era se jo t'i me t'ka mos krisma. Hajde shkëna ullëm dhe. A ullëm që vëllaj, s'fëllet n'ka. Hajde. Zesa për delë poshtë, që këse ma letë pëhen t'i vëllaj. Unë ozatë. A mundemi me vazhdu? Po? Po mre? Na jem prej televizionit, a mundemi me bisedu me juve? Me bisedu? Po. A, po, ashtu që jam mre? A mundemi mu prezentu? Unë jam beqa. Po jo? Edhe unë e si kjo vish me zdë. Qysh me zë? Po, edhe kjo ko e një qikurone, vish unë jam beqa, dhe ma unë e kam me bë, kjo ko me zë, zeqa. Aha. Si quat graja jote? Grema, edhe Grem quat cikur e bjeqës, rrish e bjeqës e ka bost me B, e Grem e ka bost me Z. Ja, s'po kuptaj. Qysh, me s'po kuptaj, njëri bët mirë për t'kallëzën. Bëllë? Gruja këtina ka posa me cikur e jamja, pa e jamja ka posa me B e këtina me F. Dhe me thonë, tash, e jamja ka posa me Bahri e këtina Fahri. A jetë mërë vesh? Po, vesh pa kolegi, vesh pa, nëse vesh pas, mirë është. Mirë. Ka rabis, Si që e djali juaj? Ha, djali jam, po, djali jam që sikur i bjeqës, vështë i bjeqës e ko me së, e jemi e ko pasë. Jo, nuk po kuptoj sen. Dhe shumë e tërdak dhe shemre që të sen, s'po kuptoj se. Da i kem dy djeli, hashtërjeti ti kem, unë një, zesha një. Bo, jemi e ko me së, i këtina pasë, që do të thëtë. Jemi e ko sabit, a i zeqës e ko abit, pasë. E vojzat? Edhe vojzat e ko emnin sikur e beqës, veç e beqës e ko me së, e jemi e ko me në. Ja, ma keni pështil krejqit ashtë, sen s'po këtaj? Me ta këna pështil, e qysh me ta që pështil ty? Në njëri pëshëm mirë për t'kallëve. E kema ka një qik, vojzë si pëjthute. Një të kem ka një kën një vëne. E ta shë këtina e ko në bahat me në, e jemi e së bahat me së. Zdi qysh me ko ma kjojt në këtë. Mirë, ta është përkuptaj. Mirë. A kishë mujtë me bo një dokumentar me juve? Shë bëhet? Dokumentat për të një, se më dy dokumentat e? Jo, një intervjist. Nuk jam me interi, në jam milanist. Bërë, falte. Ok, mi që ti ka ke marë real. Ko? Jo, pasha zotit e paske borë se të farë përceptimi gabim, kur me rohë linë që më konë. As kur, real më skuëf shah, jë më konë gjithë me Barcelonën. Jo, unë përmenoj me bo një emision me juve,
Ju më në kalzu për katundin e ju, si ka qenë ma ere, qëfar jetë e keni bo? A, kështu po me qenë që të kalzu e zhe që se kjo është specialist për me kalzu për të kalu me prejistari, bile ka edhe fakultetin e istarist, të kryme, a unë edhe me ditë ma mirë nuk foli për a zhe që se 6 vjetë para meje. Fëll, zhe. Ban, pra dhe me qitë. Fëll. Jo, jo, valo, jo, qërë, se harrova me cekë, që të farsanës nuk i kalzu pa pare. Qysh pa pare? Që ashtu se jo tani me përtole atje mërni mi klikime pare e nam pa pare hesh pa shazuet i jo, me ka bo pa pare s'flet. A ban pra 50 euro mi aujet? Po, kja i ndryshen rëdhonat aktole edhe që e parja, edhe ja qil edhe jam zhel njëri të bome me pare që nuk ban pa pare s'fol i kërë. Pa, 50 euro, djepja të kalzej pa djepja. A pra, ja ujapëm 50 euro. A që të zirën e këtu e vëllohi për 3 dit me klikime në zirën e, mësë më pa një marat. Se zisë, nisë ja ka dole, ka lëzaj që rukon, krejt, fije, unë fije. Në shantit tonë kanë gjenë mbi 732 shtëpi të ndërtuara dhe të ndara në 4 lagje dhe me një infrastruktur të bëjshme, fusha male, bagëti e bëgjësi dhe shpesdari. Po, ndërsa Katuni ka qenë ndarë në 2 pjesë, në ist dhe vest. Pjesa përëndimore, kresisht janë mirër me blektëri, shpestari, po, e pjesa lindore, ist, zakonisht o mirë me blektëri, edhe aja, po. Ka moj gjo. Cila ka qenë familja ma me renome dhe patriotike? Fal. A, jo, jo vëlloj s'flet zesa se ju hargjun di që të që ka s'ko më bushje. Qish mo ju hargjun? U hargjun që ashtë? Dhe qito me 50 euro e ki di qito? Po shtrejt, 50 euro më shtrejt? Shtrejt, po zejtini është zejtu. Se a me zejtim folte a? Jo, kjo nuk folte me zejtim, edhe më shefuj zejtim për vaj. Nuk ka zejtim për vaj. E lynë ka pak edhe kur qesëm kërëllon, me ja qesëm për pak edhe a i zvojit, kërin pun. Qysh për me nati 50 euro me ta kry këtë intervjistën a? Ti i mush telefonin 50 euro, kur të hargjitin 50 euro, më shumë folte. Qashtu e zeqa? Dhe qito ju kanë hargjit. Po nga s'kina ma shumë? E, vëlloj, s'ka me t'bon. Lje dhe qito, pra si ka që ku t'ba një pare nga fullë. Beq, apo mi gjon 50 euro? Fa, nuk me t'i shfa gjetë pas kamre. Po banjo dhe qysh gjomi? Ha, drejës, ja, qysh s'po. U, zeq, ma shki 50 euro mi gjetë, be? Po mre, gjith. Hopi, lupi. Kje, ku t'i bësh, beme? U, vera, të rizot i shlirua. Qeti gazetore. Falimin të jetë. Që e zeq? Ma, bo, kje. Familja ma me renome në vratin tëmë ka që familja më lasë që ka shumë me nëllit. E ka që të shumë, vetë e mirë ka të shumë dhe ti, tefës që shumë dhe të rrëjën të më përshëj, a përshë? O biq, që ka fa bre? Që tu pak fillim a dit, rrjeti pak i dëmë, që a bëdëm e ta përkryja? Po dhe? Jo, pasha zote, asun e shpërthej më papore, jo, vëllohi. Ma, për kryu si paguhet. Po normal për gjithë këm paguhet për kryu si, po ku këni bojë me o për kryu, këm këtë terroristen? Zeq, apo mi gjonë 50 euro. Dija? Pum, haj. Po me, më ka këtë që kemi e valohet, gje. Gje, hun, kur të bësh me këtë? Po, t'i kësaj, falim dhe. Që e beq 50 euro, apo foltës? Apo me pare, po valohet, se bëllë për këtëjeva pa pare. Që sërë vazhdoj me ty intervjiz, me kam një bësht e zeq, ashtu zeq. 50 euro është t'i mërë e hoa, për të duhet. E, që porët. Valoj, për bëshdimi, e shpejt i kaj në vëshë. Gjithë, e ku në këtë bësht i shpejt. Valoj, gjithë, kam me dhëmë. E ku ke, që do? A vazhdojmë tashna. Po, që shja. Me në kalzu që tha kjo, se në kuj kuptu më kërkosh. A, po, zeq a tha, u konë fëtë gatunit një familje shumë patriotike, kam pos me shkuj Kalablak, edhe sëherë ka pos, ne boj Kosova për me luftu për këtë vend, ata kanë luftu e tha. Luft me bogare, luft dytë vëtërëre, luft mronë, besa e ta një mas mronë me u konë metë aty në të shpije një gru. Po. Edhe bile zeq a sëherë ka prej për shtërëm, aso i gru që ka quka i komë. Po. Bili kër jatë gjesha, aja konë me gjetë, dhe vini gjithë kër jatë gjesha, aja më më të gjë, si falon me bifi, aja, po falon. Ka po thëtë bre? Qyrë, me s'ka po thëtë a kursi e të e morvesha po thëtë. Bile aja gruja, kër jatë që isha një në në komë, shaj falenderimi i thejke zeqes, valohi bre zeqes, për mdeu këtë si kërme mi qu dyjat. Dy komë pas derme, thëmë një qesha vish një shpotë, aja thejke valohi si me mi qu dy komë, a vëtën, valohi. Kome pas derme, si shash, më 40 kila, me shukonë, në kapak. Po bro, i delke bëllë, asaj, valohi, i delke bëllë. E gratë ku i keni? Në shpat. Gratë në shpat i kemë. Për shka janë shku atje? Nuk janë shku. Nuk janë shku atje. A janë shku, a nuk janë shku? Jo,
Nuk ju shkuj, kena gjunat. Kena gjunat. E qka janë të batje? Shka ba njërën varë atë. Qysh, a kam vdeka? Po, me kam vdek. Pësja të zhola, pa me në qikna qua, pa jem tek, po qka? Aha, me vjen shumë keq. Jo, dhe më sa pola. A mund të nëmjena përshkru pak gratë juaja? Ja, valone, nuk moj me shkru se pa kam problem se po më dridhe dura. Bili, valone, edhe ku po dalë nëmëtën me dirë në ju. Zet, leta, shme më dëse nuk thashtu, pa me përshkru i bjen me kalzu diçka lidhje me gratë të na. Ha, me kalzu, zhe. Ma hajvan, nuk e i lovë. Me kalzu. E qka këtu tha kë? Këtë këtu thonë fo, që e zes, ku zes këtu thonë? Es, mës vetë edhe ti palidhje. A mund të një ju me folë për gratë të juaja, por me dhemshuri, duko mërzitor, sepse na kishë ndimu shumë që të jetë një emision maj mirë edhe të ketë plot emocion. Me shumë dhe dhe? O, zes, nga, kështë të përthet, nam tash me folë në shka lidhi me gratë të juaja. O? Po, edhe hishë mos mërzit shumë, më mërzit. Që mi dhez emisioni këtyne, a di me na dollet ne, na me kojt për gratuna që mi dhez emisioni. Përta, a nuk me dhez në shtina? Nuk ka me kër me dhez, a i po me dhez, shtu me kop klikime me këshyr halko. Më rrit interesimi, e ri që mi rrit. A jetë në këmë të... Na me full atë, si me këmë të me... Të mërzit, që këmë e pas dhek par djezuë të në rrujt gratuna, da, halo kena të fresk të atë Po, valoj. Qa të emocion, po. Ukoj, qe më njerë. A po të me thonë atë vjeshen, që ke atë poezi? Po, qatëm, qatëm. Që poezi në këtë grusht vetë, zhëtë këtë, zdo të të marrë që ka thonë që të poezi në grusht vetë këtë. Shumë mirë nëse na kishe kalzua dhe neve atë poezi. Po, më që shëja, po, vishë të Ngujtohet ku e pash për herë të parë. E si të saj ishën plot e zjarë. Dhe tani që ka vdekur, më ka marru ki malë. E zduroj të jetoj në këtë jetë dhe marë. E ti be që a mund është me na tregu diçka? Unë mundëm me ta, qysh me thonë, me ta recitu e një farvije që edhe unë për zdo 8 marës ja kum recitu e vetë kum shkru e vetë kum kompozu. Vetë autor? Kjo shumë emocionuse. Shumë. Mu më ka një muaj që ajo poezi shumë gjatë jetës se do më thonë, ja këmë dyqysh jam ledhë shabet me ta. E ku akon shtarë, vitë që ajo poezi pak e ngu shlege. A mundë është me në kallë të tashmë? Po, qysh nuk maj mërë bërë kjo është. Ja shkru, isha kështu të shkru me, aja përsa me lezua, aja. E marrë ka aja e ledzajke. Ba, hajde mo, bes, hajde mo. Një zemër e kam, jo, nuk i kam dy. Edhe këtë zemër që e kam, po të fali ty. Dhe ruaj e se është e pastër si loti, mos luaj me të se të vretë zoti. Edhe kur nuk kalu me zemër tam, kur? Ja ku pohojni qësoj poezije, pasha zëtë, më kadosh, më kadosh. Kjo më shami bu në kimev? Këtë mi më këtë gjuhë për bjetë? Ule, kajtë që stërë nukë. Dë më thonë edhe më akanimu kjo poezi shumë, kur asë nuk këmë poshë problem me të asë më gjuhë. Të lojë, bërëm bërë ka molli për vitë një këndem. Pse vërë të qikë, pse vërë të përqinë të zatejmë? Po shëtimë, bërë ashtë të njërë të me vojnë, e ati ljojnë ka të dënë. Ke posh me vetë, bërë për zga ti para vetë për grotë, po që shkim gronat ka lëgjumë që të dekë. Fuj me të mërzit, ashtë të parë të parë të parë të parë të mirë. Ma shi me mërzit, ashtë. Që edhe kja janë një zhën me gojtë, ma më shumë gojtë. Ka më mëllë i për lakënë. Dhe Allah, që qështë miloj këtë i rrët e brunë, atje për më kamë shumë. Qëtë këtë krelovë në me duqë, ma të shumë ongërës me këtë duqë. Po që aki jo ma gortja për grotë, ula për mërzit, ashtë. Pa më atje të deko, Ivan. Leti që a fullëm, na kem nostalgji për këtu. Që të ke finjat, i kam pjallat me lagrohën, i kam pjallat, i kam pjallat. I talke, petra si guza gori, talke. Lit, falloj, të... Drejë që tim të gazetore që la bollë. Falimderit shumë na poquëm. Te atë rritë, atë i zëti për e qëtë allë. Pa, të kalluëm shumë minjër. Ditën e mirë. Valoj, valoj, bitch.
Film kam ju dollë gjyke. Film kam me dollë, vëllaj. Bile në fundi këna avon e bëcijan e këna këpu. Vëllaj, kam me posë ati fa shra përdojnë. Si klikime, shikime. Kam me posë zonë. Vjuvë, sa që pitë dhe këta. Vjuvë, sa. Po, vëllaj. Ja, rëjësiz ataj një pasikoj këpër grotë, vëllaj. Ke i vëtë dhonë, amjami. Po, amjami, u sigurëm t'i dhonë ty, ka dollë, bërishka. Që po më rinjë? A di që ishte i bon 3 ditën e 4, se 7 i koni jo. A mje? Super, pa të rinjë, vëllaj. Dhe po konë? A shkun? Po, jenë shku, jenë shku. A mje? Po, shra zëti, kom ju dollë, një farë emisioni që kena me kome. Si e një kom me full, loj me 12 dhe për ta. A shkuna në këzirën të ashtë të rizurën me në? Jo, mre, të na, s'o majgjom, majgjom.